Në kohën e mbretit Zog, pasaporta shqiptare nuk ishte thjesht një dokument udhëtimi. Ajo ishte një udhëzues shpirtëror për çdo shqiptar. Në faqen e brendshme të saj ishin të shkruara gjashtë porosi të shenjta, që secili duhej t'i respektonte me nder, përndryshe i merrej pasaporta. Ja çfarë shkruhej në të. Ta dish dhe të jesh i sigurt se fatbardhësia dhe lumturia jote gjindet në Shqipni, e cila t'ep nder e të fal emrin shqiptar. Ruaje mirë karakterin kombëtar dhe kryenaltësinë shqiptare. Bindju ligjeve dhe urdhnave të vendit kudo që të jesh. Çdo shqiptar asht vëllau yt. Nderoje kurdoherë dhe ndihmoje kur të ketë nevojë. Mos e përbuz gjuhën e nanës sate, tue fol në gjuhë të huej kur nuk asht nevoja. Ndero flamurin e atdheut tand, kush nuk e nderon shenjin e kombësisë, çnderon vehten e vet. Dashuria për atdhenë ndihet ma tepër në mërgim, prandaj këtë dashuri ruaje edhe kur të kthehesh në vendin tand. Këto ishin fjalët që dikur mbante në dorë çdo shqiptar. Një pasaportë që nuk të jepte vetëm leje për të udhëtuar, por të kujtonte se kush je, nga vjen dhe çfarë vlere ka emri shqiptar. Histori epike. Aty ku e kaluara rilind.